Në konferencën e tretë vjetore të Shoqatës Shqiptare të Turizmit, presidenti i kësaj shoqate, zoti Kliton Gërxhani, ka vënë theksi në një rritje të bashkëpunimit të sektorit privat me Ministrinë e Turizmit dhe Kulturës. Ai ka kërkuar më tepër mbështetje institucionale dhe bashkëpunim dhe më pak taksa për bizneset e lidhura me turizmin. Për herë të parë në 2010-ën u përcoll tek anëtarët e atës pyetësori mbi klimën e biznesit, të cilën synojmë që ta kthejmë në një traditë periodike. Taksat e larta, informaliteti dhe përmirësimi infrastrukturës ishin shqetësimet kryesore të bizneseve për 2010-ën. Ky do të jetë një indikator shumë i rëndësishëm i nxjerr nga vetë bizneset, i cili do ndihmojë shumë në pasqyrimin sa më real të klimës së biznesit të turizmit. I pranishëm në këtë konferencë ishte edhe ministri Ferdinand Xhaferaj, sipas të cilit në vitin 2010 Shqipëria ka pasur një rritje të vizitorëve me më shumë se 3.5 milion turistë huaj, krahasuar me 2009-ën. Ministri Xhaferaj pohoi se konsolidimi i turizmit kulturor mbetet prioritet, përsa u takon politikave të institucionit që ai drejton. Gjatë kësaj periudhe, kemi miratuar plane studimi shumë profesionale në bashkëpunim me partnerë ndërkombëtar për zona të ndryshme të vendit në përputhje me strategjinë e turizmit, dhe duke ruajtur diversitetin kulturor, diversitetin natyror, historik të rajoneve përkatëse. Përmendim këtu që në bashkëpunim me Bankën Botërore, në bëm planin integruar të studimit për vjetit jugut, kam përfunduar planet për zonën Radhim Horikum, për zonën e Golemit dhe Velipojës, sikurse edhe për rajonet Shkodër, Voskopojë dhe Korçë. Gjatë vitit 2010, në bashkëpunim me UNDP-n, ne finalizuam strategjinë e marketingut kulturor. Një element ky shumë i rëndësishëm, sepse bazuar në këtë strategji është projektuar që gjatë vitit 2011 ne do kemi një seri aktivitetesh, aktivitete që prekin kulturën shpirtërore për dhënat materiale me qëllimin aktivitete kombëtare dhe ndërkombëtare këto, me qëllimin që viti 2012, që përkon dhe me 100 vjetorin e shpalljes pavarësisë, të jetë viti Visiting Albania. Një nga çmimet që shoqata e turizmit dha në këtë aktivitet shkoi për bashkinë e Korçës, e cila me organizimin e festës së birrës dhe shëndrimin e saj në traditë, vitin e kaluar ka tërhequr mbi 20.000 turistë në qytetin e Serenatave. Gjithashtu u vlerësua për informacionet dhe kontributin në promovimin e turizmit kompania Chelsea, e cila ka botuar dhe ofruar vazhdimisht në treg, kolana e guida të ndryshme informative, turistike dhe kulturore.